Me pjesëmarrjen edhe të presidentit Bajram Begaj, lider dhe Kosovës përkujtua 125 vjetorin e lidhjes së Prizrenit, duke i lidhur mesazhet e tyre edhe me situatën e vështirë politike ku ndodhet Kosova, për shkak të thirrjeve për krimin e asociacionit në komunat me shumicë serbe në veri. Presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti thanë se lidhja e Prizrenit frymëzon, ndërsa në çdo hap historik vendi ka patur edhe bekimin e aleatëve. Liria e Kosovës erdhi në përmjet luftës shlirimtare të shtetit të Kosovës, të popullit të Kosovës, por edhe në përkrajen e pakush të shteteve aleate të cilat edhe sot i kemi pranë nesh, e për të cilat do t'jemi gjithmonë falenderues. Në kohën e lidhjes së Prizrenit, shqiptarët synonin bashkim forcash dhe avancim politik atëherë, si duam dhe ne shqiptarët sot. Me fqinjit balkanik për rreth, kreret politik dhe vetë populli shqiptari kohës së lidhjes, mbrojtën territoret dhe intereset e tyre politike atëherë, si duhet ta bëjmë edhe nesër. Presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj tha në fjalën e tij se zhvillimi dhe fuqizimi i popullit shqiptar, si dhe integrimi në familjen e madhe euroatlantike, është një mision për të cilin duhet punojmë bashkërisht. Zhvillimi dhe fuqizimi i popullit shqiptar në të gjitha trojet e tij dhe integrimi ynë në familjen e madhe euroatlantike është një mision për cilin të gjithë ne duhet të punojmë bashkërisht. Dhe për të mbushur këtë detyrim, jemi me fat që të parë tanë, përveç gjuhës dhe kulturës, na kanë trashëguar edhe miqësi të vjetra e partnerë strategjik të besueshëm, tek të cilët mund dhe duhet të mbështetemi kurdoherë. Në fund të mesazheve të tyre, presidentët Osmani e Begaj zhvilluan homazhe edhe në kompleksin e lidhjes së Prizrenit.